Qose një taksisti me datën 2 mars të këtij vit i duheshin 10 litra naftë, i merrte 18.700 lek, po e bëjmë 19.000 për ta rrumbulluar kostos. Sot e merr 25.000. Pra sot Gjeviti, taksisti i 2 marsit, merr 7.000 lek në ditë, i duhen më shumë vetë për naftën, thatë, pa fillu dhe për artikuj tjerë, e që do të thotë, 30 ditë ka 7.210.000 lek. Pra familia ime dhe familia i taksisti në Republikën e Shqipërisë merr 200.000 lek më pak për të njëjtat litra. Ju shon familjes 200.000 lek më pak për të njëjtën punë që bonte para datës 2 mars. Dhe cingarja kanë aksizë. Artikuj tjerë nuk kanë aksizë, kanë taksa, tatime, ku diun, por aksiza është për këto dy artikuj si ndotës. Mos e hiq. Po ke edhe 360 lek të vesh. Ke edhe 270 lek taksë qarkullimi. Dhe këtë taksë qarkullimit gazetaria e pagu. Edhe ke hylja naftës, po e pagu dhe ku shkon me kualdu makinën, 70.000 deri 180.000 lek taksë mjaks ose taksë regjistrimi e qarkullimit mjetëve. Do të paguaj dy herë njëtë taksë. Pagu di herë njëtën gjë. Po atëherë, me që ti ke zgjedhë se i mbledh lekët, patjetër i mbledh tek nafta, shumë më të sigurt, sepse nuk shkon me i kërku taksa mbledhësi ose tatim mbledhësi, me i kërkuar në përqytetar, sa i ka gjetur këtë punë, ja fut tek hilja naftës dhe ja merr naftazhiut. Atëherë futi dhe sigurisht në shoqëror atje, që ti ke sigurt ta mbledhit. Kjo nuk shkon.